që të saktësoj pak gjërat. Kur erdhët në Tiranë, ishte ditë me shi. Jo. Është gjithmonë ngrohtë, por ishte ditë me shi sepse Keir Starmer e solli nga Londra. Sot është ditë me diell në Tallinn sepse solla diellin nga Shqipëria. Kështu që faleminderit që më dhat këtë shans të sjell ca diell këtu, por më së pari dua të shpreh mirënjohjen që më së fundi më lejohet të vizitoj këtë qytet, të cilin e kam imagjinuar gjithmonë si një laborator të së ardhmes që shkruhet dita ditës. Dhe është e vërtet që ky qytet është i mrekullueshëm edhe fal asaj çfarë është ndërtuar në të shkuarën. Por dua thjesht të them qytetarëve estonez që kemi admirim të plot për ta, sepse në vend që të vazhdojnë të jetojnë në një muze, ata kanë vendosur të jetojnë në të ardhmen, dhe kjo e bën Estonin, atë qytetin që shkëlqen më i kodrës, sidomos për një vend si Shqipëria, pasi jemi të vegjël dhe kemi nevojë për shembuj të tillë. Dua po kështu t'ju falenderoj për mikpritjen shumë të ngrohtë. Më duhet të them që u befastova shumë kur kuptova që kishit ushqim shumë të mirë këtu. Që nuk është diçka që do e prisja. Ndërkohë, faleminderit shumë për bisedën e dobishme dhe që ndat me mua si ja dolët me sukses si vend për të bërë atë që ju e quani kërcimi i tigrit në ecjen përpara dhe për mënyrën se ju mendoni e veproni për të bërë këtë kërcim të dytë duke ju përgjigjur sfidave të